Përshëndetje krejtve, sot jeni rikthy me një video të re. Sot kena me lujt Emergency Hamburger. Sot kena me lujt një lojë ndryshe nga Restaurant 3x2 dhe ca loja tjerë si kam lujt. Ka është një lojë ndryshe. Edhe shkoj me lojën, t'ja prezantoj pak mapin në këtë video dhe prezantoj në video tjera, kemi për të bërë gjëna tjera. Këtë video të kam për t'ju prezentu mapin. Unë e kam lujt pak fare. Kam lujt pak fare këtë mapin edhe kam marrë një thik. Kam shku e kam marrë një thik. Po më doli në njani para ta vras. Shu ty ti bi, ty t'ja thejë. Edhe kjo është makina ime, kjo është shtëpia ime, më duket. Për deri se kam parku me këtu makinë, kjo është shtëpia ime. Hypim kjo makina edhe t'ja tregoj pak. Kjo është super makinë, që është kjo? Audi? Audi. Po, Audi është. Audi Jeep, se që Audi është, se lidha është mirë. Edhe, shkoj me Enez. Enezim këtu. Sa i shpejt është, shkoj sa shpejt. Këtu para, t'ja prezantoj pak. Na, është sa afër e pas, këma ta me ble pistolet. Shikoni, këtu para është për me ble makina luksoze, qa makina, s'ka, po unë s'kam lek. Tani s'kam fare lek, për me ble asi makinë. Ta msheli, dal nga makina. Këtu është supermarketi për me ble makina. Zhi Lamborghini. Lamborghini. Po, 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 po. Lamborghini, Urus. Urus, Urus e Jeepi, jo. Huracan. Ok. Këtë Jeepin pse e ka vu? Kush e merr këtë Jeep? Mercedes, e Jeep. Këta e kanë kriminelët, bosët. Që ka një GL, jo, GLC. GLC më duket sa. Edhe një makinë super luksoze këtu. Pa, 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 super makinë. Kam për ta marrë këtë Jeepin këtu, kam për ta marrë. Kam për ta marrë në videon tjetër, kam për ta marrë këtë Jeepin. Edhe shkojmë, u ja tregova makinat, tani shkojmë t'ju tregoj ku blen armët, gjanat. Është shumë lojë e bukur, ndryshe nga të tjerat, si kam lujt. Video tjetër du me shumë e vjedh bankën, po s'di si me e vjedh. Po i të shkoj në këtu ke armë të shoh mos ka në gjë. Duket se du të kesh një shkop. Na ku është ky si ti shet armët. Këtu është. Kriminal pra. Po i ta msheli makinën se harrova. A e msheli ma e hapë më është tani? A ta vras këtë? Po jo se puna vret. A ta vras? A t'ja fus një plum bë. Të vras. Pse ik mër? Ai thu mër, biri mër. Pse ik kam vrap mër? Hajde mër, hajde se kam për të vrat ju. Hajde këtu, hajde. Biri mër, biri, biri. S'pas ka armë ky shyqyr, se do na kishte vrap po të kishte. Vrite mër. Pse se kap? Pse se vres dot mër? Pse se vras dot mër njerëz? Që grapu di plum, dyk, dyk. Ta vras. Më duket se duhet armë, që këtë blej një armë të fus një plum ball. Po ta fusim fikën mrena se me naj naj polic. Naj fiku llampët. Edhe të tregoj qa armë shka këtu, qa dush ti. Shikoni. Thika, qa thika është. Do, unë këtë thikën kam marrë, djem. 800 euro sa po ta marrë. Po me këtë qa ta bajmë këtë, troko. U, shkop bejsbollin. Na, kjo shkopi më duket se then, atë, opa. O, sa o ma thash se na erdhi policia, më. Hyp në makinë të ikim se. E bleva shkopin. Se mos ban e gja. O, sa më tremi ky, mor, thash se erdhi policia të na fut në burg. Na këtë shkopin e bejsbollit e bleva unë. Me këtë, me ata më duket se shkojnë me. O, një pistolet, s'kam pistolet. Po s'kam lek, mor. Shko, mor, të kisha blej një pistol. Oh, çfarë armësh. Super arm. Sniper. Bomb. Oh, bomb. Oh, që du një bomb t'jave i tritolin. Ti është që? Oh, grusht. Edhe kjo që ka bukur. Do të mua kemi dorangët. Se po hypë këtë makinë ime. Se po hypë këtë makinë. Ka të më vrati më. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu, hajde. Hajde, t'ja fus shkop bejsbollit, t'ja fus. T'ja thesha. Hajde këtu, hajde. Hajde, hajde. Pse s'më le me e raft, mërë? Oh, biri! Biri kurës më të. Biri ta vras. Biri. Ah. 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 E brava. E brava. O shari bana të shkretit, a në vrikos, se sa e mori thikën duket se i heqet. Po që kam vra keq shkretin. Pse Hec mor makinë, hec. A, mi është të blloku, thash unë se s'hec. Oh, kemi dy ylla. Oh, mos, me që vrava ata. Mos e puna shofin. Mos, m'erdhi gjoba. Na dhe kjo djem që kam tregu, kur hecën me makinë, kur hec shumë shpejt në rrugë të vjen gjobë. Ka kamera, ja qifra kamerat. Ashtu. Mos harroni me bo like djema. Mos harroni me bo like, subscribe edhe më leni like comment që loj doni me lut. Edhe që doni me bo në video tjetër ke kjo loja. Që këtu? Unë dhe e mësoj lojën bashkë me ju se se di mirë. Se di farë këtë lojën. Se kam lujt në herë. Ah, po tani e di unë. Kjo për repair kit. Të ban repair këtë makinën. Ta ndreq me pak fjalë si mekanik. Hyp mo. Hecim, tani të shkojmë, s'di ku me shku, mo. Unë du me vjedh bank. Prit pak të shofim. Uh, ku jemi neve? Uh, të shkojmë ke... Unë du me hap një punë si të marrë lek, po s'di si me e ba. Po dishit ju, shkruani koment që punë duhet me ba, në punë se... Prit të shofim pak. Prit, prit, prit. Hospital, arrest full, police station, ku më shku, parking garage. Shkojmë ta mushim një makinën naftë, shohim si është. Shkojmë ta mushim pak makinën naftë, shohim. Duhet se full e kam, po. Shkojmë ta shohim si. Vetë dhe e fshon ta. Qa makinë luksoze që e dhe kështë ma. Unë du me shku me punu, më duket se du punon si polic me marrë lek. Hece më varë se puna ve na i gjobë. Të shka mas lek, ku i shofim lek më bu? Prit pak. Ndalova mes të rrugës, më po. Na, 5.000, 5k kam. S'kam shumë mor, ato do hikin. A ti fus në bank? Si futën në bank të? Që me bë tani? A për Robuxa edhe merr kaq lek. Jo, mor, se jam të fut lek në këtë lojë. Mase në video tjera kam për të fut, po tani jo. Që s'ka këtë telefoni? Hiq ma mor. Settings, emergency. Polic. Qa me i marr polic? Polic du me i vra. Qa me ba këtu? Shto, hec. Le, le fare. A të shkojmë një ke benzinata? A t'ja fus maksimum, s'ka gja për gjoba. Prit ta bëjmë kamerë më të bukur. Këtu. Opa, me të kuqe mos. Opa, shpëtova. Do të më prit me u baj e shit, ik mërë. E shallë të vje gjobë. O, s'merdi... A, merë. Sa që është të thanë, s'merdi gjoba. Gjoba ke dera. Shinat e trenit, ku janë shku? Mos! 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 Oh! Oh, hajde o tren, hajde se ngeli makina. Help me! Mos! Si me e shty këtë? Isha s'na ban kontrolla i polici se kam pistoletën. Si me e heq këtë makinë nga këtu? Na. Mos! Oh! Oh! Ndim! Qa të një ky polic, mor? Oh, ndim, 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 oh, do mbrase. Oh, oh, do më vej në burg, or ti, oh, të kthem ke makina, oh, hik, hik, hik. Mos. Oh, nxirre thikën. Vrite bythqimin. Mos, më arrestoj. Mos, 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 ku shkon burg, mor burg. Come on, bro. Ha, hik, psa. Hik, mor burr, hik, pse, ai burr, ai burr, hik, mor. 4 minuta. Pse kam vra ata njeri, unë duket se ma të më fut në burg. Makinën time, ma lemo. He, ta kish vra. Ma e men që këtë polic, nama, po se mora një kallash, m'ja fut plum ballit, s'më qu energjisë. A do më qe policia? Ndimo. A që janë të këqij këto polic. Një jetë kam me qenë të këqij. Ku më shojnë në një? Po. Shut up, mother. Të më quke burgu më duke. Me hangra burgu në mirë. Po. Aha. Burg. Ha ta vras. Shof. Pa e vras e lashtë. Këtë polic pa e vras kam për ta lënë. Speak time. Më futën burg. He policin e nënës, ta si policin, ta si. A ku më futën burg. Qa me ba tani në burg? A të flej gjumë, kot. Djem, kjo ishte videa, shifim video tjetër, inshallah kam dalë nga burg, 1 minutë thot e 43 sekonda. Okej, pak jam të nejt, burg. Kjo ishte videa, mos harroni me bo like, subscribe edhe na leni naj koment. Po deshët me vërtu me këtë, po desha me vërtu me këtë video, bëni sa më shumë like. Hajde, mirë pafshim. Ciao, ciao.